Për shkak të pandemisë, në Universitetin e Prishtinës, shumë fakultete e filluan mësimin online, ndërsa ato që kanë specifika, mësimin e organizojnë në klasë. Rektori i Universitetit të Prishtinës, Naser Sahiti, bëri të ditur se provimet për lëndët e caktuara do të mbahen në fakultete. Momentalisht, mësimi është duke mbahet në formë të kombinuar, nënkupton pjesa teorike mbahet në formën online, bazuar edhe në praktikën e mirë që kemi pasur ka semestri kaluar, ndërsa aty ku kërkohet punë praktike, siç janë laboratoret ose fakulteti i artit, fakulteti i mjekësisë, mësimi do të organizohet me prezencë fizike të studentëve. Pavarësisht mënyrës së mbajtjes së mësimit, kur është fjala te provimet, edhe domethënë afatet e mëparshme, po edhe tani do të vazhdojnë me prezencë fizike në provime për arsye se ajo është një çështje pak më e ndihshme. Rektori Sahiti thot se për studentët e rinj të vitit të parë, viti akademik do të fillojë më vonë, pasi që momentalisht po mbahen provimet pranuese në fakultete përkatëse. Procesi i provimit pranues vazhdon, pastaj vjen procesi i vlerësimit të rezultateve, shpallje shtyre, regjistrimi studentëve, i tërë këtë proces për afatin e parë, pritë të përfundoj me 15 tetor. Nën kupton që një grupi studentëve që pranohen në vitin e parë, nga 15 tetor mund filloj me procesin mësimor, por mbetet grupi i dytë i studentëve që do të regjistrohen në afatin e dytë që është afat plotësues i paraparë me leqë, ne do të afrojmë atë afat. Për këtë arsye, për atë grupin e dytë, ligjëratat praktikisht ka mundësi fillon tek nga fundi tetorit fillimi i nëntorit. Njohësi i arsimit Rinor Çehaja mendon se përfitimi i studentëve nga të mësuarit digital nuk do të jetë një lloj sikurse me praninë fizike në klasë. Për shkollimin universitar, rikthimin në ligjërata online, nuk besoj se do të paraqet një tranzicion të jashtëzakonshëm, pasi që jemi duke folë për grup mosha më të pjekur, të cilët veç janë ekspozum në një ose në formën tjetër të mësumit digital. Ajo që ka është evidente është që edhe për shkollimin universitar, prap mësimi online në asnjë moment nuk mundet me zavendësu atë përfitimin që studentët e marrin nga prezenca fizike në universitet. Si pas rektorit të Universitetit të Prishtinës Naser Sahiti, do të bëhen dy studime për kërkesat e tregut të punës dhe orientimin e studentëve.